Kur i kthyem kështu të dashur sërish bashk në mënyrë që të vazhdojmë një bisedë shumë ngrohtë dhe të këndshme me muzikantin e mirënjohur dhe pedagogun Enris Shinamin. Profesor, kënaqësi dhe nder të kem sot me mua këtu për këtë bisedë. Përshëndetje, mirëmëngjes. Është kënaqësi dhe nder për mua këtë. Atëherë, profesor, jeni një muzikant i muzikës tradicionale, mistike dhe religjioze. Më thonë, mund na thoni pak se si lindi gjithë ky gëshëtim, si lindi kjo dëshirë, ndoshta nga dashuria për gjitha këto apo një interes që nga fëmijëria, na tregoni pak rrugtimin e juaj. Ne kam lindur në një familje të thjeshtë tiranëse, tradita qytetare, dhe në vitet 80 ku kam qenë në Tiranë fëmijë, të themi muzika mistike, muzika religjioze nuk ka qenë praktikuar sepse ka qenë sistemi i tillë ateist. Mirëpo ka qenë muzika qytetare, muzika për shumë në Shqipërisë mesme, e Tiranës, Elbasanit, muzika hengut shkodran, e cila bazën muzikore melodike, pra e që quhet në gjuhën teknike makami, që është ekivalent e shkallës muzikore, ajo origjinën ka të ngjashme me muzikën, do të themi mistike, me muzikën e ilahive, sepse janë të njëjtat shkallë muzikore, njëto makame. Të cilat origjinën e kanë nga lindja e mesme, nga koha e Perandorisë Osmane, por janë ngjitur shumë në mentalitetin tonë shqiptar dhe gjenden kudo në Ballkan. Dhe fatikisht më ka ndihmuar fakti që jam rritur me këtë frymë muzikore, për shembull këngët e ustaj Jusuf Mizdyrit të Elbasanit. Ne gjithmonë kemi kuptuar kemi përcjell, ama më vonë me kalimin e kohës kam kuptuar që ato këngë kërthejnë koncepte metafizike dhe koncepte mistike. Kështu udhëtimi ka lindur që fëmijë. Me kalimin e kohës kam studiuar në Tiranë Akademinë e Arteve dhe aty kam qenë shumë i dhënë mbas folklorit, mbas traditës shqiptare dhe kur shkova në Francë në vitin 2001, aty fillimisht u mundesha me botën perëndimore që është shumë ndryshe, ato kanë një kulturë të jashtëzakonshme, një tradit muzikore të mrekullueshme, po që është ndryshe nga jona. Dhe me kalimin e viteve nisi ajo nostalgjia, nisi i malli për vatanin, për vendlindjen, dhe aty fillova aty seriozisht dhe kontaktin e parë që kam pasur me muzikantët e Maxhenit Veriut, me shqiptarët, konkretisht me këngëtarët me Vezi Dervishi që i përshëndes nga Kërçova dhe me muzikantët që i blin kavadit nga Gustivari, të cilët kanë pasur fatin të ftojnë në Francë në një aktivitet shumë serioz në qytetin e muzikës Parisit në vitin 2009 mos gaboj. Dhe prej atij viti kam shkuar rregullisht në fushën e Pologut, që nga Shkupi deri poshtë, deri në Struk, edhe aty kam takuar, më thënë, muzikantë mrekullueshëm traditës të cilët më kanë inspiruar. Dhe prej asaj, më thënë, kam vazhduar udhëtimin në Ballkan dhe më tej në vende të ndryshme të botës. Ka kështu, domethënë keni tradita religjioze specifike të cilat inspirojnë krijimtarinë juaj? Po, kemi, fatikisht, për shembull në familjen time, nëna ime është origjinë nga Kruja, dhe nga Kruja është tradita e Bektashive. Është një traditë shumë interesante sepse janë disa këngë që quhen nefes, fjalë për fjalë, e cila do të thotë frymë në arabisht, pra jep frymë, frymëmarrje këngës, e cila është një lloj ilahie, po është specifike të traditës bektashiane. Ndërsa nga baba jemi me origjinën nga Tirana, dhe Tirana deri të them në vitet 50-60 ka qenë një qytet shumë fetar, më thënë vërtetën, ka pas mbi 30 xhami. Dhe biles thuhet që deri në vitet 67 kur ndalua feja në Shqipëri, në kohën e Ramazanit, kur të kapte moment i iftarit, gjithmonë ka qenë dera hapur për miqtë, për mysafirë dhe ka qenë gjithmonë bosh, një vend bosh në sofër. Por ju vendoshta që e keni zbuluar Tiranën se mbas viteve 2000 duket si pabesueshme, sepse ai shumë ka ndryshuar Tiranën për metropol. Ama për ne që jemi familje të vjetra, dim shumë mirë që kemi një amanet në parë një tash e kemi. Po, mund të na tregoni pak si shkon një proces, dhe më thënë, krijimtarie. Flasim për momentin, më thënë, e besimit tuaj personal, dhe po ashtu, dhe më thënë, një proces i juaj, dhe më thënë, momentet, qastet e krijimit. Si transmetoni ato në muzikë? Muzika është një faktor që sa e konceptoj unë, është një gjuhë që nuk ka origjinë tokësore, ka një origjinë hyjnore, origjinë qellore, do të thoja. Muzika e vërtetë është ajo që quhet muzika e traditës me të e madhe, e cila për çdo popull, për çdo kulturë, për çdo vend ka një pjesë të kësaj tradite, ajo që themi një hise. Konkretisht në traditën tonë, të themi shqiptar, musliman, kjo është pjesë e një traditë shumë të madhe, faktikisht shkon, do themi nga Jakarta, Indonezisë, deri në Marok, Casablanca, dhe shkon nga Afrika Qendrore dhe deri në Bosnjë. Duke qenë se ne duam s'duam jemi pjesë, domethënë e një ushqyeje midis lindjes dhe perëndimit, gjithmonë kemi qenë në kontakt me popujt të ndryshëm.
Edhe inspirimi, do të thonë, më vjen te tradita jonë shqiptare, e këngull shqiptare e vjetër, sigurisht jo tradita hershme, e cila pak njehet sepse nuk ka pasur regjistrime për fat keq në shekullin 19. Mirë, po kemi fotot e Marubit. Por shumë duke parë fotot e vjetra të muzikantëve Shkodran, unë jam inspiruar shumë në mënyrën se si ato mbajnë instrumentin, mënyrën se si ata vishën, në raportin që kanë ato me muzikën. Duket sikur foto flet, sikur foto tregon. Një lidhje. Pra inspirimi më vjen tek tradita jonë e vjetër, tek kostumet, tek instrumentat, tek fotot, aq te tekstet, tekstet domethënë muzikës të vjetër shqiptare dhe muzikës të themi fetare janë shumë inspiruese sepse janë koncepte metafizike që e kalojnë fizikën, janë përpjekje fizikës. Janë besoj koncepte akohore sepse kohor tentoj të shkojnë drejt përjetësisë. Pra, inspirimi më vjen kryesisht në tradicionin tonë të vjetër. Pastaj udhëtimet sigurisht më kanë ndihmuar shumë në shumë vende, në Turqi patjetër, në vendet e Maghrebit, kryesisht në Marok, Tunizia, aty kam mësuar shumë. Me Tunizin kemi shumë të përbashkëta, por do të mund të jetë tematik tjetër, kam mundur të vende të cilat kam parë që neve duam të zgjojmë kemi një farë gjashmërie, qoftë ajo të vogël, në anën muzikore këto përkthehet me këto shkallë muzikore, të cilat tek ne në Ballkan janë të themi stacioni i fundit perëndimor i kësaj makro muzike në thonjza orientale. Nga gjitha këto udhëtime, thoni që keni marrë ndoshta le të themi ndonjë dhurat në atë sensin e krijimtaris ose diçka që ju vazhdoni ta implementoni ta shëtutje në krijimtarinë juaj. Domethënë përmendet Turqinë, përmendet shumë shumë vendet e tjera, po ashtu ndoshta edhe kus keni udhëtuar, po keni pasur kontakte me ta, po keni studiuar, dita ditës ju shtohen domethënë nga gjithë këto udhime apo eksperjenca, këto dhurata, këto kurime domethënë në krijimtarinë juaj të cilat sot asaj dite vazhdoni të implementoni ose ndoshta do domethënë do krijoni diçka të re me këto. Dhe dhurata më e madhe është konfirmimi instiktit që kam pasur qysh fëmini. Ky instikt është ai që më bën të vazhdoj me forcën. Instikti është i tillë që ajo që ne e quajmë orient nuk është thjesht një koncept fizik. Edhe një herë, por i theksoj, është një koncept metafizik. Do të thotë fjalë për fjalë ose mot a mot që të orientohesh drejt në vetvete, të gjesh lindjen tënde, pra orientin tënd, aty ku lind dielli, për të kuptuar cili do të jetë destinacioni yt. Toksor horizontal dhe ndoshta qellor vertikal, pra të kuptuar perëndimin tënd, aty ku perandon dielli, aty ku ti e finalizon udhëtimin tënd. Popujt e Orientit kanë një veçori që ndryshon nga popujt e Perëndimit. Kanë shumë veçori që ndryshojnë, kanë shumë dhe përbashkëta, po një ndër gjërat që më pëlqen është që ato janë më besnik traditës. Do të thuam zgjuam janë në një stad procesi që janë më afër traditës. Dhe në aspektin muzikor kjo përkthehet me një larmishmëri, një gjallëri të muzikës tradicionale të instrumentave, të cilët në formën e vet kanë ruajtur një vazhdimësi procesi që në Perëndim me tha vërtet është shkëputur me revolucionin industrial, kryesisht në Francë, aty ku jetoj për 22 vite, dhe ka kaluar në ajo që quhet postmodernizëm. Në dhuratën e madhe është qasja e traditës, që nuk ka të paguar. Mirëpritet, profesor, dhe më thonë kjo loj muzike, veprimtaria juaj qoftë, në më thënë në trojë shqiptare, por edhe jashtë, si që përmëndet Francën, ku tashme jetoni prej më shumë se 20 vitesh, po edhe tutit, më thënë, mund në të regoni pak pritshmërit, në më thënë, e audiencës, apo edhe mikpritja atyre ndaj teje, dhe rezultatet e krijimit të aris. E të vërtetë, unë kam 10 vite që kam nisur këtë udhëtim muzikor, më përpara si që tash kam studiuar tjera muzikë, kam studiuar muzikë klasike, kam studiuar muzikë jazz, muzikë rock, biles. Në vitet 90 kam qenë pjesëtar i grupit Rit Folk në Tiranë, që ishte grupi më i njohur në ato vite në Shqipëri. Në vitin 2000 kam qenë kitarist i parë i jazzit në Tiranë, grupi Boom Room, që kanë qenë parë në Shqipëri grupi jazzit. Më për 10 vite domethënë jam futur, jam thellë në këtë traditë të muzikës për cilën fol më shpar. Fillimisht kam pasur pak frikë domethënë, por më parë njerëzit që më njohin do ta kuptojnë që në të vërtetë un jam po i njëjti. Thjesht është një udhtim, jeta është një udhtim dhe njeriu ka stadhe të caktuara. Dhe sigurisht muzika që dëgjon në moshën 20 vjeçare nuk është muzika që dëgjon në moshën 20 vjeçare. Edhe nëse ri dëgjon atë që ka dëgjuar para 20 vjetësh, dëgjon me tjetër dëgjim. Pra fillimisht kam pasur pa frikë se do të pritet, sepse ka qenë diçka e re që unë ku nuk i kisha eksperimentuar. Dhe e them me modesti që kam qenë i pari shqiptar pak në Francë që jam kthyer në këtë traditë. Por surpriza ime ka qenë që njerëzit e kanë parë që isha i sinqert në atë që bëja, që kisha një background solid nga mbrapa. Dhe më kam pritur shumë mirë aq më tepër që ishte diçka e re, diçka domethënë e panjohur. Pra ata ishte shumë habitshme që një shqiptar evropian, në këtë rast, që jeton në Francë, të bëjë një muzikë domethënë me konotacione shpirtërore,
fakt dhe fetare, tradicionale, sepse ato nuk e njohim të bëjnë muzikën. Dhe ne nuk e njohim shumë, po faktikisht. Fëmia ka qenë shumë e madhe, pritja ka qenë shumë e mirë, kudo që kam shkuar edhe në Ballkan, faktën në Maqedoninë e Veriut, në Shqipëri, në Kosovë dhe në Bosni, ku kam pasur rastin shpesh të luaj për promon. Ka qenë një pritje arzakonshme, sepse shumë njërës tonë, apo ne me dole si kështë e humbër këtë realitit. Në ta mënerë për një të fotë që ta vazhdojmë dhe ta përqenë të prejtësa të avartë. Se juve nuk performoni muzikë vetëm në më thënë në vendet religioze si që janë teqet apo kishat, juve dhe në vende laike dhe më thënë veprimtaria juaj shtrihet në shumë vende edhe sa më thënë ndimon kjo ndoshta në perceptimin e publikut apo në pranimin e kësaj lloj muzike, sepse është një muzikë që nuk e hasim shpesh, më thënë është për neve është shumë një ngërshetim i ri, një kombinim shumë interesant. Faleminderit. Është shumë e vërtetë këtë që thatë. Muzika, faktikisht muzika që bëhet nuk ka hapësirë dhe kohë që mund ta ngërthej. Nuk ka kufi në vërtet. Muzika është muzikë e shpirtit. Kufit i vendos njeriu sepse veta i brenda, si më thonë, është kufizuar dhe projekton në të jashtëm atë që ka në brenda zi. Kudo që kam qenë, qoftë në vende të themi religjioze, qoftë në vende laike, më kam pritur shumë mirë, sigurisht që repertori përshtatet pak. Në vendin që personi luan në një vend religjioz, por shumë kam luajtur në vende budiste, në kisha, pjesë me grupin që kam këtu në Francë, Dervish Spirit, që kam themeluar në 2015 për shpirti dervishit. Kemi dhe dervish rrotullore, se ma zënë si turqi, si vetë janë francez, për diçka të veçantë. Kemi luajtur në kisha, kemi bërë ilaj, kemi thirrur dhe zanin, na ka bërë shumë mirë. Qoftë në kisha katolike, qoftë në kisha protestante, pjesë na thënë çdo vit. Patjetër në teqja, aty jemi si më thonë shpinë tonë. Në xhami sigurisht nuk performohet muzika me instrumente, por ka ambient të caktuar në komplekset, si xhamia e madhe e Parisit, ka një ambient që është jashtë si më thonë sallës së faljes, ku bëhet muzika, thonë, sepse është ambient si më thonë sallon. Aty shkojmë çdo vit për bërë me vlutin e madh të Parisit. Ndërsa në sallat e tjera sallat ajo që quhet world music ose muzika në themi e botës muzika etno, aty jam rregullisht i programuar çdo vit, edhe duke qenë se siç e thash, ndoshta jam i vetmi që lëroj këtë muzikë pak në Shqip këtu në Francë, sigurisht që do të drejtohen nga unë dhe me kalimin e viteve më ndonjëherë po vin pak në Shqip, po pse pak Shqip, ka filluar pse këngë shqipe, domethënë diçka shumë interesante. Është më të vërtet shumë interesante dhe është bukur kur ndëgjojmë tradicionalen të gërshëtuar, domethënë me religjiozën dhe me mistikën, po ashtu domethënë nuk e di sa pajtoheni, është muzika, domethënë ajo arti i bukur, është një mjet se po jetojmë në një botë e cila dita ditës është më e pranueshme ndaj kulturave të tjera dhe religjioneve të tjera dhe domethënë veprimtari të ndryshme si veprimtaria dhe krijimtaria juaj domethënë ndihmojnë në ndryshimin e perceptimeve dhe hapjen e para gjykimeve apo gjykimeve ndaj tjetrit, po ashtu dhe pranimin më të lehtë të gjeneratave të reja, po ashtu dhe kulturave dhe religjioneve të ndryshme, domethënë ndaj njëri tjetrit. Njerëzit duan sot të dinë më shumë për njëri tjetrin, të pranojnë njëri tjetrin më shumë dhe janë po këto mjete, po këto veprimtari e krijimtari që ndihmojnë domethënë këtë proces. Nëse unë do të shkoja, siç dakord me ju, do shtoja diçka tjetër që kjo lloj çasje, domethënë, na ndihmon të njohim të cilat vetveten. Dhe ishe një vetveten, si shtuat në traditën islamit, një lekryuse. Pra njua vetvetes është një thesar, i është dhe konsum, sepse gjithë boda është në shpirtin tonë, po neve nuk e kuptojmë, sepse duhet të kuptojmë shumë dhe lartë për të qenë pranë vetvetes. Sepse a një person që ta kam një jetën shumë të largët, i cili na duket shumë i ndryshëm nga ne, sepse gjuhën e ka ndryshe, është alokurën e ka ndryshe, bot kuptimin mund ta ketë ndryshe, ama në thelb mund të jetë shumë i gjashëm me ne, dhe ai bëhet pasqyra jonë. Nëpërmjet kësaj pasion e njohim më mirë vetveten. Që siç e tha dhe ju sot ka një kohë ku brizi ritëm, domethënë gjithnjë më shumë tepër në kontakt me atë çka po ndodh dot, me dinamikat, me shkëmbimet. Edhe është shumë e rëndësishme që të jemi vetvetja, ta njohim vetveten, ta ruajmë traditën tonë si sy të babit, ama ta bëjmë atë që të dialogojmë me traditën e tjera në nivelin më të lartë të mundur. Shumë e vërtetë dhe këto janë fjalë që duhet të reflektojmë, domethënë duhet të reflektojmë mbi këtë gjë dhe mbi këto mesazhe, mbi këto fjalë gjithë secili nga ne, sidomos në këtë vit ri që t'ja nisim dhe sa më mbar. Po profesor, më intereson pse instrumentin e sharkis. Është instrument i cili në këtë rast, në këtë veprimtari flet më bukur, ble shpirti më rehat, domethënë e ndihmon këtë krijimtari, është instrument i përzgjedhur, domethënë tingulli apo lojën që mund ta bësh në të e përcjell sa më bukur këtë krijimtari, çfarë ju bëri ta zgjidhni? Falenderoj shumë për pyetjen. Praktikisht emri sharki, fjalë për fjalë është emër arab që do të thotë në gjuhën arabe orient.
Pra është një instrument që të paktën nga ana etimologjike, fjala vjen nga Orienti. Teknikisht shqiptar është instrument që me shekuj është përdorur, no? Kjo është gjë është e vërtetuar. Nuk do të thotë origjina e instrumentit në vërtetë sepse është debat edhe unë mendoj personalisht që origjina sigurisht është nga Orienti, paktën nga Azia Qendrore, nuk është nga Turqia, vetë turqët e kanë të importuar. Ajo që quhet rruga Mondafçit, no? Që shkon nga Kina e largët deri në Venecia, kalon nga Ballkani, do të thonë Ballkani ka qenë në mijë çart tëra fush, themi pikë takimesh midis kulturave. Dhe këto instrumenta me tela dhe me një bishtë ngjashëm me shakin ndeshën që nga Kina deri në Ballkan. Dhe në secilin shtet ose secilin kulturë kanë emra të ndryshëm dhe kanë sigurisht specifika. Për shembull në Iran quhet setar, që do të thotë fjalë për fjalë tre telësh, siç është shakia tre telësh. Ajo që neve quajmë çifteli, që do të thotë çifte dy tela, quhet dotar në kulturën persiane. Po ashtu është dhe sazi turk që besoj gjithë e keni parë, që përngjan shumë. Pra ka një gjashmëri shumë të madhe me atë, do themi kërkimin tim drejt Orientit. Konkretisht ky instrument unë kam gjetur në Gostivar, pra tek ju në qytetin e Veriut, para 10 vitesh, siç e thashë më parë. Më parë kam qenë tek atelia e mjeshtrit të kavallit Usta Shabanit. Dhe ai, më thonë, e kishte varur këtë mur dhe kishte bërë para 50 vitesh kur kishte qenë i ri Salla Shabanit. Ai ishte instrument i vjetër dhe kishte bërë atë shkenë tonë dhe kur më pëlqeu shumë pak për estetika. Në momentin që mora në dorë, duke qenë se unë jam kitarist, pra instrumenti me tela përngjat me kitarën shakia, unë aty e pashë ky instrument do të bëj rrugëtimin e mjetës. Edhe me kalim të kohës e modifikova me disa elemente të sazës së vjetër shkodrane, me cikën zhur ahengu i vjetër shkodran, me disa elemente të pulgarisë të Tiranës, e cila ka shërbyer si themel për të dërguar muzikën e Tiranës, për shemb valën e Apollonit që lidhet me gjithë hapësirën shqiptare, është kompozuar në kohën osmane me instrument të ngjashëm me shakin që quhet pulgari. Ai që quhet tek ne sot muzika të themi e shakis dhe çiftelis ka qenë luajtur vetëm në Shqipërinë e Mesme. Dhe në tregun e Tiranës. Janë instrumente që janë vërtet ADN, ADN-ja ose identiteti jonë si shqiptar, por në të vërtet ka një lidhje dhe me Orientin. Pra, instrumenti nuk është një çollim, është një mjet, po të kështë qenë instrument tjetër për të arritur aty ku unë kam dashur të arritur. Dhe më kanë ndihmuar shumë sepse më kanë dhënë atë bazën harmonike dhe melodike. Në kuptueshme pastaj muzika është gjuhë universale, domethënë ndajmë instrumente të njëjta, ndoshta me pak modifikime aty këtu, por sidoqoftë domethënë jemi gjithë të një rrugtimi. Ndajmë gjëra të bukura mes nesh, të pa marr parasysh se cilës kulturi takojmë. Po, cilat janë planet e juaja domethënë të më të tjeshme? Ku do shtrihet krijimtaria juaj? Do sfidoni ndoshta veten në disa gjëra të reja në provoni instrumentet reja, apo keni ndonjë plan më konkret qoftë për një event, apo për një koncert, për një performancë? Ta një bon, ta një instrument tjetër, ta luaj cili quhet udi, i cili një si instrument oriental në Turqi luhet shumë në vendet arabe, luhet, unë kam gjetur dy udhe, një dhe një në Shqipëri e kam gjetur, po është udhë kosë osmane, si janë dy loj udhe, që është udhë turk dhe udhë arab që nuk akordohen njësoj. Do të vërtet edhe në muzikën shqiptare është luajtur udi, ka shumë foto që e vërtetojnë. Por shumë është një foto e Kristinës së Ustajit së Fëmizdyrit në ambasadën e vitit 30. Një muzikantët e grupit tij, që quhet Muharrem Gura, i binte udit. Dhe udi ka qenë të paktën në Shqipërinë e Mesme që më një të mirë. Ka qenë një instrument bazik themelor për sistemin e makrave. Sepse udi nuk ka perde. Pra në Shqipëri për shkak të kitarës nuk ka ndarje në gjysmën tonë. Pa ti më kruash mikrotonet që janë qipikit e muzikët orientale, më kohen. Udin tani kanë filluar të luaj, kanë prezentuar në Tiranë një koncert me kolegën dhe Vacation. Ime muzikant e shumë të mirë të luar atje, dhe një ca muzikant tjerë, gjazi që kanë ardhur, dhe shpresoj të më thënë që në parme mund të pasus dhe Udin së më thënë në panoplini instrumentave. Para një vit kam themeluar një grup tjetër të bashkë themeluar në Paris, që quhet Sama Orchestra. Sama është një fjalë dhe kjo më origjinë arabe që do të thotë digjim mistik. Temaja është ajo ceremonia dervish rrotullues për ato që kanë parë në Istanbul. Edhe këtu me këtë grup, i cili është origjinë në Marokko, jemi testuar shpesh në Marokko për 3 vite që ftohen rregullisht në festivalin e fezit të kulturës sufiste, që është një festival më të njohur në botë, aty kanë prezantuar kulturën tonë shqiptare. Kanë luar shqip, kanë recituar poezi të një frashë që kanë përkthyer frëngjisht. Këtë vit jemi prapë testuar në festival.
shpresoj që të ketë edhe më tepër ftesa, shpresoj nga Ballkani, shpresoj shumë në aftësinë shqiptare, sepse kemi nevojë ta njohim njëri tjetrin, domethënë. Nuk është puna për të ardhur për të bërë diçka, më tepër se për të njohur. Që jam i mirpres çdo, po themi çdo ftesë që vjen. Edhe çfarë, deri para 3 ditësh kam qenë në Shkup, kam shkuar për një tjetër gjë se duke bërë dhe parfume natyrale pa alkool, me këto esencat orientale, edhe parfumi fajtëkisht mund të them thjesht dy fjalë pa u mërko, është interesante sepse gjuha parfumerisë është gjuha e muzikës. Në qoftë se muzika shtrihet për shkak me nota, edhe notat e aromave që janë nota. Aty ku notat janë mirë me njëra tjetrën e krijohet parfumi, e kryet akordi parfumit, siç është akordi muzikës. Dhe instrumenti me cilën parfumuesi quhet organo, sepse janë si ato butonat e organos, që po janë esencat e parfumit. Dhe si muzika që ka nevojë për ritëm, për kohë dhe parfumi ka nevojë për kohë, sepse me kalimin e kohës ajo piramidë olfaktive shtrihet më mirë. Që në të armën e afërt shpresoj që me koncertet kemi më tepër të themi bashkëpunime me trojet tona dhe me parfumit kemi mundësi që ta prezantojmë siç duhet në të armën. Neve po ashtu i bashkangjitemi ftesës sepse është bukur kur shohim sidomos shqiptarë që bashkëpunojnë së bashku dhe kuptohet sidomos në raste të tilla edukative kulturore që na shërbejnë gjithëve për të mirë. Për profesor, përveç domethënë muzikës, përmendet edhe veprimtarinë juaj më të fundit, domethënë me parfumet. Si lindi kjo dëshirë, domethënë si lindi interesi, ishte kjo gërshëtimi që sapo përmendet me muzikën? Po, është gërshëtimi, por ka edhe një çështje të themi kohore. Unë vetë, siç e thash në fillim të bisedës, jam lindur në Tiranë, dhe në lagjën tonë, në lagjën Alibremi, i bi lindur në një shtëpi të madhe me baçë. Dhe bilës çdo vit, në vitet 80, bëhej një konkurs, si quhet konkursi i pastërtisë, ku merren dhe flamuri i pastërtisë. Cilat baçë ose cili kopësh kishte lulet më të bukura, më erë mirë, më të pastër dhe shpjegoj unë fiton çdo vit, kështu që jam mbritur me aromat e të themi të luleve me dheut, trëndafilit, jasemines, bordilokut. Por në kalimin e viteve, duke u kthyer në vendet e lindjes së afërt, duke parë që atje rrita e parfumerisë është shumë e gjallë, për shembull në një qytet tipik arab, xhamia kryesore në pazar, do të ketë gjithmonë atë lagjën ose mahallën e parfumuesve që rrethojnë. Pra ti kur afrohesh tek ajo xhami, para se të hysh në të gjithë mahallën ku ndërmend parfumet, parfumet e udit, parfumet të ambrit, të mist, të cilë, të bejë, të bejë, nga olfaktive. Dhe këto filme më kanë bërë dhe mua që të atëherë neve, siç duket do kemi pak probleme teknike, por ndëgjojmë një, më thënë, një nga këngë shumë bukura, një ilahi të gërshëtuar bukur me tradicionale nga profesori, dhe rikthehemi sërish së bashku. Oh, happy day! Aroma e gjylimin e çonjë
aroma e gjylit në qonë në gjennet, shto petalit ti ka një marifet. Shi qonë mire hapi sy të krejt, se në shdo Melodi shumë e bukur, vërtet relaksim dhe qetësim shpirti. Ju përgëzoj shumë për krijimtarinë, profesor, me të vërtetë e shijuam, besoj që gjithë që po na ndjekin e shijuan pa mas. Vërtet tingu i shumë relaksues dhe të bukur. Faleminderit, faleminderit për ftesën. Urime për emisionin tuaj, urime për çdo ditë që shkon në punë. Keni sa më shumë suksese dhe shpresoj të takohemi së shpejti në Shkup për një koncert vogël dhe një seancë parfumerie. Naturale. Faleminderit shumë profesor, ju presim me padurim, shpresoj të takohemi sa më shpejt këtu pse jo dhe në studio apo kudo që jeni. Do i gëzojmë parfumet, po ashtu do e shijojmë këtë muzikë kaq të bukur, këtë gërshëtim kaq interesant të këndshëm. Unë ju falenderoj shumë që ishit me mua sot, shpresoj të ritakohemi sa më shpejt dhe ju uroj një ditë të mbar. Faleminderit shumë, gjithashtu e pres me durim, jo me padurim, po vi pak shaka. Ju uroj një ditë sa më të bukur dhe sa më shumë sukses dhe ju prit të mbar në çdo hap në jetë. Faleminderit shumë. Edhe unë të dashur, ju uroj një ditë të mbar po ashtu për sot. Neve të ritakohemi sërish nesër. Ju shkof mbar dhe mirëpafshim.